Shumë kënaqësi ti me ty sot. Shumë faleminderit. Faleminderit që jemi ne. Ashtu thënë ne umuna. Ne jam për print, jam edhe më i ndjeshëm, dhe them. Shiko se unë jam ndryshe. Të lutem, shumë unë jam ndryshe. Ajo që unë besoj ka qenë projekti më i rëndësishëm, është vetëm 10 cm i gjatë. Që shkoi hapësira nga këtu. Mu më rrëft kaptina. Edhe unë nuk e besoj dot kurrë në botë që sportistët që janë më të ftilluar dhe më inteligjent se artistët. Kjo është menjëmosi. Ky është egoizmi jot i papun. Ky që zgjas këtu. Ti respekton këtë pluralizmin e ideve, pjesë e demokracisë janë edhe kritikat. Kritika ju ka qenë një kritikë mrekullueshme. E ka qenë një kritikë për kohë kritikës. Ka qenë një kritikë, si ta them unë, më të pa kritikë që ka qenë. Nëse dikush del vullnetar dhe thotë të prishet shtëpia ime të bëhet park, aman na e thon. Hajde gëzuar. Kështu që infrastruktura nuk është gjithçka, po është diçka për të filluar investimet në një zonë. Se kjo për mua është një barë e randë me përgjithësi të madhe. Kjo është shtëpia jonë, patjetër që në shtëpinë tonë ka rroba të palare. Por rrobat e palare ne nuk i nderim jashtë që t'i tregojmë gjithë botës. Pra secili pastron rrobat të shtëpinë vet. Edhe kur vin miq ne kemi ndarë detyrë. Ashtu ë. Gruaja i bën uzmet, kurse unë i majmë muhabet.